E bile sa do të pyesja, çfarë këngët vjen tani në mendje? Nëse ka, mos u mendo gjatë, tani. The bore. Për ne na shkodron. Jan këng shumë. A do ta kërkoj një unë? Hajt. Na xej mantas euforie. Po duhet edhe gjysa hanës tjetër. Pa këna jo gjysma hanës tjetër. Ajo pjesë a hanës tjetër. Ka të njëse një herë, se po e dhjetë e gjerë gjysma hanë. Njëse një herë, njëse. Po njëse? Po fillaj. E po është e fillon aja. E le ta filloj ajo, filloj e. Një të më të jasaj furie. Hapini këto dyër, hapini dyër. Ku shka ardhur? Alisa Barefu! Bashkëshortja e Frederik Ndocit, artiste, këngëtare e talentuar. Alisa, do me thënë, edhe pse ishin kunatat erdhë. A e nisë një këndoni njërë? Ajde, ajde, ajde të gjënë. Nërë. Nërë. Yeah.
노력이 아니 자 그리고 노력이 오 노력이 그리고 Alisa gjithë thot dashurosh Frederikon, ma thuaj pak. Ju artistët keni mënyrën tuaj të shprehurit, e di. Mund ta thuash me këngën, mund ta thuash me një emocion të ndarë në këtë formë, por ma thuaj gjithë thot të duash Frederikon. Të dashurosh dhe që është ndjenja më e bukur, më fisnike, më sublime në jetë. Të jesh pranë në Rikut si artist, është ëndër e gjatë të Rikut. Por të jesh shok i jetës Rikut, besoj që unë jam e privilegjuar nga Zoti, sepse Riku ka shpirtin paq të bukur sa zëri i tij. Në qovë sot i kërkoje një pik të veçant në kontratën që Riku do të nëshkruaj sonte, qëfar do të ishte një pik që do të ishte kusht i domos doshëm që Riku të plëconte? Riku besoj ka nëshkruar kontratën e ti në momentin që ka ardhur në jetë. Zëri ti ka lindur, është dhe do të jetoj gjithmonë vetëm për publikun e gjërë që do edhe e duha për të jetë. Vetëm e thot gruaja, është urdhër nga gruaja, nuk diskutohet, kështu do jetë. Riku, janë katër gra të rëndësishme në jetën tënde. Është Bashortja, janë dy motrat, me Faretja shoqë që nga fëmijëria. Katër artiste. Je me fat që ke njerëz tillë pranë, kanë rrezatuar edhe ato tek ty. Të gjithë kanë ndikuar, dhe nëse Riku është sot, është edhe fal këtyre katër grave. Prandaj një duar përfitje për bashkëshoqërusën e këtij programi. Tani. Dhe mos haroni, jo, janë nusja dhe kunatat, kjo është eveniment i rëndësishëm, shumë mungojnë. Disa i sollën të tjerë, Riku do të kishte dashur dhe unë e di këtë gjë, të ishin shumë të ftuar të tjerë në këtë program. Të ishin shumë personalitete, sepse tillë ka qenë jeta e Rikut. Është pa mundur në kaq qort të realizohet të gjitha. Por ka dhe një moment fundit, që është kjo kuti këtu. Suspans. E ta thash që do të jetë para se të nshkruhet kontrata. Ndërkohë që bëjmë gati edhe legjion për kontratën tonë, duke vendosur përpara, unë do të shkoj këtu. Çfarë mund të jetë Riku? Çga bim ke bërë? Dhe nuk e ke thënë ende Alisës. Sa ki bëm, ose Ritës, ose Julit, me Haritës. Sa ki bëm, I mali zotë i din gabimet e mija, se o përstu. Ne e bastan. Kofshin farë. Rita ndoci, që për pak deshne dekonspiroj, Po për fat mirë e qova në Gjermani, të është ri pak aty dhe më këthe sërisht. Më ka sill të libër. Qëfar është? Po, Lëriko. Kjo është shloku i kim të rrisë teme letrare. Që kur datojnë këto poezi? E këto shkrimë? Që është fëmi i vogël në konë që po ta letëson të njëri një akt të poezit? Letu si mund t'i bate 8-10 vërë. E disë njësë marrë një pilaf me gjallë dhe pasi njësë të ha vrej nga misi pjatës, kishë që shëur një copë mishi. Të kujdojt? Duket se njëri nga kuzhinjerët më kishte favorizuar. Nga ma të rëjesa dhe i drejtojmë sportelit. Me pjatë në dorë dhe i them një kuzhinjeri. Më falni, por gjeta një copë mishi brënda në pilaf. Ishte maskuar. Prandaj të lutem, më jep një tjetër. Riku, unë nuk i kam lexuar, sepse kjo është një libër thyti, është sekret. Janë gjithçka është të brenda. Unë nuk e di nëse Alisa e ka lexuar. Alisa e ruan me shumë fanatizëm. Dhe historinë e parë të këtij libri ma ka treguar pikërisht Rita. Sot ne vërtet qeshim me këtë poezi, por Rikun ka pasur shumë dhimbje brenda. Është vërtet, Rita më shpjegoi që është Ai blok është, po të bët një ekspertiz, ai është i krypëzuar nga lotët. Aqë të merë kemi pas nga ai blok, sa që gjithmonë rrinë të i fsheur, se gjdo letër që shkonë të vinte në përkomitetit qëndronë e partije, mund të kishtë një referens të këtë blok. Ju referoshin ndoshta dhe blokët, ku nuk e gjeshin dotë. A të më thonë, e ka qenë... Kurse unë, të më thonë, ka qenë një nga... Hapat e mija të para si kalama kur djetë ledzoja, që të gjeja librin e Rikut të ledzoja një. Ka poezi dashurije, ka. Ka ndo një poezi për me Faretin këtu të shkruar, Riku? Që e marë, pëse më kodo është mua? Aty të kërkoj njërë? Unë i kam i zëmë, zëtë. Gjithë mua me shenja me gjishët e më dhëmë të ditë. Kja ki marë. Ja, pa, pa, pa. Speci? Speci. Po ku ta gjejmë specin këtu? Rita, 82-3. Nuk mund të hap dot një blog që është intim i Rikut. Ky blog e ti them spektatorit është me letra ish letra të gjalpit. Po, pa përbet.
Jo, kuptoni, të shinjona në punot e fabrika e qumshit, të leta e qartë. Normal që kështë të pishin. Bështu të gjimë specin të ulita, se kam pa fund. Më thujtë në gjithë që pejtë specin. Specin, specin. Existence. Specin. Kuajt, nuk e gjimë dhe specin. Mosha e unë spektatorit e din, bidet specin, doli specin. Dush të farikus e jemi në fund programit. Ky konstelacion pes gërmësh, bazë e fort existence, pa cilin edhe njërësit do të humbisin të drejten për të quajtor specie. Mos valdë natyra kryoj që të shtoj me heshtin e male, kur grykat e detyruara e ka përdin për të nxjerrur tok me bajgat e kuqe gërmësirat hardale, pasaj heshtje vdekja dhe pejsazhi rrethues specor. Epitetin specie e specizon edhe në ngjyrën idealit, sepse vitrinave plot me arka, banaqet kavanoze plot, rrugët mbushur plot specie heshtura, në sy të tyre pikpyetje se mbuluar, në arat pa fund me këto produkte, gërmësirat si mirëmëngjes e rrugëve, pas weekendeve. Specjet e specizuara shpresojnë, po shpresat e tyre tavme, specat e mbushura. Me këtë poezi ti haje 30 vjet burg, shoqyr zotit që është ruajtur Merita. 30 vjet burg ke kushtuar në jetën tënde. 30 vjet e burg, speci dhe specia. Ah, me det këtu. Dakor, atëherë. Ishit taku me Ali Dalin. Ne kemi ardhur në momentin final. Përpara se të shkojmë të gjithë aty, unë do dua, meqense ka qenë një sezon akoma më i suksesshëm se dytë parët, unë nuk e bëj vetë këtë gjë. Për fatin tim të madh kam krah Andeta Radin dhe me radhë të gjithë kolegët e mi, nga Lorina Mixha, Juli Binjaku, Dashka Loçi, Benat Lazer regjizori, Lori Pyze, Gino Tola, Francesca Aurorën që shikoj atje që ishte, kë kam haruar tjetër, të gjithë ju dua këtu. Hajdeni këtu, mos mrini të fshehur. Shumë kompakt. Mos hajdeni sepse do artrokitjet kanë fatin e madhë që i marun, e para njërë për gjithë teknikët që janë, për gjithë operatorë, teknikë, që për fatë mirë, në këtë fazë edhe karjerës time profesionale, në karastisur t'jenë më të mirët, e janë, se i marun do artrokitjet, Andetën ku e keni, Julin ku e keni, Andeta është duke punuar, jam e bindur. Hajdeni këtu, një do artrokitje, për të gjithë, ata që janë këtu, e janë i dhe ju, e janë i dhe ju. Dakë këtë ashtë gjitha për kolegët e mi. Riko, në krah të grave që kanë bërë jetën tënde, dhe të kolegëve të mi që të përgatitën kontratën, e ja këtu për balë publikut, në krah dhe të noterit tonë, Sajmir Shatku. Loreni, e ja Loreni? Loreni. Loreni, pa ty, Loreni Radi, një duar të rokitje. Një duar të rokitje, se më një bërë dhe babi. Riko, e ja. Se më është bërë dhe babi. E ja, Riko, afro. Kjo është një kontrat premtimi. A që e të aftes? Premtimet e Rikë Ndocit që me zërin dhe energjin e ti të vjetjet për publikum. Këtë gja kërkoj gruaja, kështu që është vendosur e para, Alisa, kërkesa jote. Të vazhdoj të shërbej publikut dherin të fund. Do tjetë gjithë një i pranishëm në atmosferat artistika, në vënd dhe jashti. Ne duam që rënjët i ngullë është fort në Shqipëri kësa i radhe. E po kështu jetë pjesë e qëndësishme e gjdo aktiviteti ku Shqipëria përmëndet. Sëpse na bënd të ndihemi krenarë. Frederik Ndoci, në këtë kontrat me Shqiptarët, por dhe me Amerikanët që jetojnë në Shqipëri, unë duaj që ti të nënshkruash e të mbetesh për jetë Frederik Ndoci. Betëm diçka. Noteri? Betëm diçka mund të bëjt pa mundur të kontrat. Në dha një malë i zëtë, që ose e thot që i do tjetoj shumë gjatë, unë do t'jem gjithmonë këtë Frederik për këto, atë për atë që më doa farë. Fatyt është i vendosur, sepse me artin tëndë do t'jetosh për shumë gjatë. E falenderoj Frederikun, falenderoj të ftuarat e mia, Rita Ndocin, Më Farete Lazen, artistën e jashtë zakonshme shqiptare, Juli Ndocin, Alisa Barakun, të gjithë kolegët e mi, gëzuar vitin e ri 2019.